Jo, përshëndetje shqipët, mirë se erdhët tani video e re për gaming, mirë se erdhët shqipët tani loj komplet e re që quhet Destroy All Humans, One Giant Step on Mankind. Mbyteni shkatërroni të gjithë njerëzimin, një hap gjigant deri tek njerëzimi. Si që edhe veshinit e muj tash me kuptu pak, ose jene duke mendu qëfar do me thonë kjo, edhe pse është një farë mjeti madh, apo një maqinë e madhe, tu e gjujt një farë lojti në tokë, në farë elektrike. Apo dënë me sundu tokën, apo dënë me shkatru krejt. Kështu që shipe kjo loj është e re, edhe kjo është një loj shipe që ko të bëj me aliena, dhe pse kove të fundit e në të lujt me aliena, shumë loj, po ka mirë, po qëfar me po, nashta edhe po na, po kemi një farë ndjenës edhe këta jenë vërtet. Kështu që shqipëshin të e po është një loj me aliena që ata kinë se do të sundajnë tokën, të me thonë të vinë tokë, edhe do e sundajnë. Ku në fakt nuk jam unë njeri këtu që me luftu kundër alienave, po në fakt qëfar e bën këto edhe më të mirë, edhe për mu knoq më shumë se unë jam vetë aliena dhe unë ko me sundu tokën, që shtu që shku mujtë me kuptu të ke loja. Kështu që pa humbur kohë shqipe shkojna me new game, edhe e vazhdojna këtë lojen me aliena. Ta shikojna që nga fillimi se çfarë ka të bëj. Humans of planet Earth, be advised, while the experience has been upgraded, the content and historical record of the original invasion of the Furens remains a near identical clone. The story, words and images contained within may be shocking to the modern human being. Okej, po kallëzën kinë se lajma që kanë thonë që një farë krijesa tjera do të vinë tokë. Hello, friends. Have you ever gazed up into the night sky and wondered at the possibility of life on other planets? What marvelous beings might exist out there, hands extended in friendship, awaiting the moment when we humans take our first tentative steps into space. What tales will be told of that glorious day when we are first contacted by our brothers from beyond the stars? Wow! Ky shipe si lloj njeri apo gazetar apo që jep lajmet, po thot 5. All systems go, General. 4. Come on, baby, show us what you got. 3. What the hell? 2. What in the blue blazes is that? 1. No, wait! Stop the countdown! Huhu. Shikone që e kanë bo dhe këmdisi që ata janë alienat që jene të e po. Shikone, alienat, dhe me thonë këta kanë dosht shumë po lidhet me jetën reale që kja sikur Elon Musk që po dënë me shku. Wow. Ka ra një disk shipe, që këta quhet disk, nuk e di, qysh mush me qujtë këto një. Oh, një dore po është. Oh my god, oh, alieni. E lëshoj shpirti, s'ka mujt mo. Mirë po, jene to e po shipe se ka dosh me nol një far rakete që... Competent fool. I should never have sent you. Ky ko ka What's liderin. shaking, Pox? You look a little, what's the word? Constipated. Let's just say I hope you turn out to be less of an evolutionary dead end than your predecessor. You lost me. Shall I tell you a secret? Few of our people know this, but the DNA patterns in our cloning banks are becoming more and more degraded with each new clone. That's bad, right? Only if we want to retain our immortality through cloning. Of course it's bad! I sent Crypto-136 in search of a planet we visited many eons ago. A planet seeded with pure Furon DNA. But I lost contact. Let me get this straight. You sent me, him, Crypto-136, to a hostile planet, and he's disappeared. Maybe captured, maybe even being tortured as we speak. Well, I wouldn't
jump to any conclusion. I bet you wouldn't. Let me tell you something, Pox. You're a smart cookie. But there's a time for thought, and there's a time for action. And this is one of those times. Which? The second one. Perhaps you're right, 137. Course I'm right. You kidding me? A cryptosporidium captured by a bunch of monkeys? We gotta go in. We gotta crack some craniums. We gotta rescue me. Him. He's gotta rescue me. I mean, I gotta... Brains, man. When do I get to blow things up? Patience, Crypto, patience. I take your point. Prepare the mothership. That's what I'm talking about. So, what's the name of this crummy planet? Our destination. The planet Earth. Që qenë po shipe që ky këtu është lideri këty në apo shef, me thonë, ky tjetri është që pini mëndti, dhe me thonë që e më bashk, e njoni që paskarën tokë, qaj që kja të po që vdeki, që s'pat shpirt, që dha shpirta që jardhen ata ushtarët, edhe këta pedin po thënë ai vdeki s'mujti kur gja me bën tokë. E tash ky nervozu që ai tjetri pi thot këtij shefit, bosit, unë tash po du me shku poshtë. Ai pi thot bën e gati ja anijen. Edhe shkon tokë po thot. Një loj shumë e mirë shipe ku po menon që shumë edhe na po kena qef me mësu për këta, për ufët, për alienat, edhe që me të vërtet tash po na kallza pak a shumë. Se qa po ndodh? Kështu që është misioni i parë me sa po shoh këtu që po duka me shku në tokë. Destinacioni në tokë. Wow. Po më pëlqen shumë shipe. Një loj shumë e bukur. Edhe të qysh shumë për na jep disa ideja të mira, edhe disa shpresa, edhe një të reale. Interesant se këta aliena gjithmonë i kanë pas marak lopët për mi marë. Si në për filma, si në për kësita me thënë thashethejme që janë, mos e shumë të lopët i kapin për të pjetë me atë diskin, mirë po edhe njerëzit. Adin në për kësi thashethejme, adin, s'po thëmë që në vërtet, po si do qoftë. Blue Moon, Hona e Kalter, Driving Cinema, Plan 42 from Outer Space. Në kinema. Okej, që shpëshjet këtu ko ka një bujtësi, një fermë. O, që lopët. Ta shuna vesh ku marrë dha pun tu, ka alos ku marrë, nuk jem të... Okej, jem të e pa një dritë pinaldit. Okej, lopët së janë të po, kjeson të po më duke... O, ta shë po, dhe alienat janë! Para me në lopët si kafsh nuk din kur gjonë, qanë shkysen, me nëjnë mësë është njeri, si kur pranori vetë që i qetë barë me hongër. As alienat nuk e di për lopët. Wow, që shlutroj ka të poshtë. Ka shket... Oh! Orthopox to Cryptosporidium 137. Come in, Cryptosporidium. Crypto here. How's the view from the safety of the mothership? Very funny. Let's just say I'm glad I'm up here and you're down there. Loathsome little planet. Now, Crypto, to ensure this invasion runs smoothly, it is imperative we identify the dominant life forms on this world. Those lactating bovoids are likely candidates. Surely you don't mean those foul-smelling gas bags beyond the fence? Yes, I'm afraid I do. But they're covered in nipples. Now, Cryptosporidium! Okej, këta shipe që sikur çdo alien që nuk e di për lopët, nuk e di që ekzistojnë. And Crypto, do verify your suit is working under Earth's atmospheric conditions. Get a move on! Okej. Da me thonë, që shtu ku ka njëherë, që shpëshjet në vesh pas mi ardhë, me sa pesha kene ardhë në tokë, një natyrë shumë e bukur, këtë disk jem këtu, edhe të shojmë ta që po bëjna me këta lopët, po duka me shku e qëtu, të ferma, që tu kënë lopët, muj me thonë se ka një grafik ekstrem të bukur, vetëm shikëne grafikën.
We can peer into the minds of lower life forms via the cortex scan. Rip the preliterate thoughts from their pathetic little brains. Mind dread a market creature. Okej, me Y, mujna mja boni cortex scan për mja lexu mendjen. Okej. Menja. Primitive, yet profound. Scan another one. Okej, ja lexova lopës mendjen, edhe çfarë mendon shipe lopa përpos se mu? Hajde tjetrës. Qa ka me menu tjetër? Again with the moo. I think these lactating bovoids are trying to fool us. Po thot pse po bëjnë mu këta? Po duka mi myt po thot. Po bëjnë ajgare këta me ne. Their mouths. I think I'm going to be violently ill. Attention, Earth creatures. This planet is now part of the Furon Empire. Your benevolent masters welcome you. At this time, we wish to abduct you for the purpose of scientific research. The procedure will be protracted and invasive. Do you have any objections? Earth creature, I am addressing you. Respond or be vaporized. Oh! I don't care how many stomachs you have. I don't have time for this. Okej, ky alieni shipe unë në fakt We Furons have evolved the astounding power of psychokinesis, Crypto. Target an object or creature, then lift it into the sky. Okej, do me thonë shipe ky pi thot këtyne lopëve, po mendoj se ky si alien që është nuk e din e pi thot lopës, mu përgjish ku të foli unë se për nyshe ka me të bon vaporize, më thonë. E këta lopët qa i bon. Okej, qa mujna mi bon qështu? Use PG to finish off the belligerent. Shikone qa po mujna mi bon lopës. Them into the ground. Wow, qa po mujna mi bon lopës, shikone me dorë, po mujka me flut, me majt najer, shikone. A muj me gjujt larg? Oh, shit! Oh my god, e kësaj? Oh, që më qa po mujsha mi bon. Ka, sa fort. Qa po mujsha mi bon lopëve. Në fakt, po duka mi mytë që i pikret lopët me sa përshone. S'po muj këna me i bon të shka, po duka mi mytë pa tjetër. Curse these creatures. Që shtu edhe këton të fundit. Juhu! Më falnin lopa mo, duhet mja u bon qatë sen, më vjen shumë keq. Po, Good work, Crypto. okej, pun të mirë ke bon. Oh, i zot i shpis. You didn't tell me we was having barbecue for dinner. Wait a minute. That ain't steak. That's holy mother of... Martha, give me the shotgun. Okej, më ka po ky mu, po thot, ky nuk është njeri, po thot, kush është ky? For the Zapumatic. Fry that farmer. What, e kam edhe unë tash një armë me sa pesh... Okej, po mu i... Extract and collect the brainstem from what's left Okej, in agriculture. po mu isha mja marrë tash trunin e njerit. You can consume the brainstem and collect the Furon DNA. You can consume the brainstem. Oh, po mu i kem ja marrë trunin e njerit. Come on back, you gotta see this. They got a talking horse on the TV. I ain't never seen nothing like. I shkaj burre. Little green spaceman! I am not green. Oh my god, okej, ik ja gruja shipe po burrin e vet që ja ku myt, po ik. As long as shields have energy, they protect you from harm. A gauge showing the current charge appears when the shield isn't fully charged. Okej, do me thonë, i pasna do lloj shielda une, që janë me energji. Që ose ata do me thonë janë të thota, për shembull ose të kuqe ose hargjohen, do me thonë unë e hupit, muj me marrë shumë lëndime, ama por drisa e kam shieldin full, i bjen që s'um prej kërkush. When you get hit or touch water, shield energy depletes. Some impacts deal more damage than others. If not damage further, the shield slowly recharges after a few seconds. Okej. Kur të ngodet dikush, mu hekët shield, ka dal ose kur ta preki ujin. Do me thon ujin, gjithçysh po duhet, do me thon ju shmong mos me prej hiç. The shield bar turns red when it's out of energy. Any hit could be lethal.
dodge projectiles also retreat from... Okay, dhe me thonë që se bon të kuq, shield-e i bjen që se kam hit shield-en edhe muj me marrë shumë, dhe me thonë lëndime lethal, që i bjen gati me vdek, që dhe me thonë lëndime të thella. Edhe collecting brain stems, reduce the shield... Okay, edhe mja marrë trunin e njerëzve, unë bjen ma shumë shield. Okay. Këtë këta, luftëtarët, okay, Juhu! E valla fluturesh. Me shpaka muj me qëtë varkën, mja fut njonit për tyne. Sa ashtu, switch to targets were locked. Që ke maj mirë koka që për mujshe mi kop njerëzit. Juhu! Që ke maj fort koka. Maj fort apiketve koka që për mujshe mi gjujt njerëzit largë. Good work, Crypto! Pun të mirë këmë bon. Dhe me thonë kena me e sundu këtë botën, tokën. Policia ka ardhë, s'bese që policia më në të me bone. Evening, Ms. Turnip Seed. We got a call from Farmer Dixon over the other side of the state road. Said he heard some pretty strange noises coming from over this way. Little green spaceman! What is that? A new silo? Electrocuted him with a big arm! Crypto! That human law enforcement officer is attempting an unauthorized entry of your spacecraft. If those pea-brains were to get their hands on your quantum deconstructor, they could rip a hole in the space-time continuum. Nuk je pi kalzën aji, po më kalzën mu po thot hec po thot ma shpejt se policia po thot ta ka gjithë ku e ki këtë ma shpejt shko po thot aty se ta ka gjithë policia se ku e ki atë shield, atë diskin aty. E me ta gjithë diskin po thot të me thonë është keq se ata mujnë tani me mësu shumë sene dhe me thonë për ne. Okej, qa po bon kje pula këtu? Pull, a vjen me... Juhu, pula! Okej, vesh paka mujnë për edhe gjithë... dhe jetpackin po mujnë kë me përdor! What? Wow, shikën e shqip edhe jetpackin po mujnë isha me përdor. Kje koka fenomenale mëre? Ajde ta që akozoj polis të në juve. Polic, hajde atina, drogë co më shkët, ti tjetër. Qa ashtu? Vesh pak, qësh muj mja u morë trunin? Qa ashtu? Edhe këti merja trunin? Qa ashtu? Shumë fort shqipe mja morë trunin policve. Dhe me thënë mjapin ma shumë shield, a mo dhe pik. Kështu që, a ka polic mo? Kjerën e policis. A muj mja kop? Wow, qa këm kop? A muj me shme qëton mja godit? Shpak, mos muj me godit me qëton. Ja, s'po bojnë ka atër. Okej, po rimbush ka kja rrima. Wow, okej, policia s'ko mo kjerë. Kush ka jaje gruja? Veshpak, a muj edhe këtim, këti s'po muj ka mja marë. Veshpak, reach the landing site. Okej, duhet të njerë me shku të aj diski jem atje. Që ma kam prejk, në fakt mës duhet me ik pishti venit të në tash. Që ati e shkët i polic. Step beneath the saucer to enter, me i mrenda, po thot. Take a spin in your saucer, Crypto. Get a feel for the controls. Control saucer Go movement ahead efficient and start altitude. shooting. What? Destroy all buildings. Leave no trace. Bomb those monkeys Whoa. back to the Stone Age. Shikane qa po muj me bon. Waj, qa po muj me bon. Shpak, a kom na armë tjetër? Okej, për momenti s'kom armë tjera se duhet për mi marë. Perfect. Sa fort po mduket mu që po jam unë alien. Se gjithë mund na kena ipi alienave. E tash na jena aliena në vërtet. Nuk e din këta shqipe se ku shonë shëra. Nice shooting, Crypto. Wow, sa fort ko ka mec me këtë diskin. Tash ka nërda si njësi speciale më duket. Apo, jo mëre. Tank? Ajo, po, ka nërda ushtria ka ardh. Ta janë shumë atë fort, po zbese që mëjnë me bona. Sen moment diskin. Move out, man! Move! I don't know, but I've been told. Joe McCarthy's good as gold.
Oh, great! The human military-industrial complex. We can't allow them to alert their leaders to our presence. Exterminate them! Now! Open fire! Oh, janë të më gjujt mund duke, duhet me... Crypto! Oh my god. I hereby give you official permission to... Duhet me pas... all humans! Okej, duhet me pas shumë kujdes, sepse nuk e kam shieldën e fort, po me nej ku të më gjun tanka, po thot. Okej, kështu që qështu në ja u bëj. There are more to the north in the bushes. Okej, a ka këtu, halo, qëtu, në të ardhë. Replenish your saucer's shields by training any human being. Po mu i kam edhe mja u marrë këtyne shieldat, që e dini që ku më thonë. Mja marrë shieldin, tani së në më rruhin këta mu qashlit. Që për shemë mu i qështu mja marrë që. Ose kur të më gjujnë ata mu i me aktivizu një super shield tjetër. The humans are making a final push. Okej, Wipe them out tjerë të once ardhë and kënina. for all. Që shpëshjet kretu shtria janë alarmu, edhe po dojnë mu me mbo t'i shka, nuk jenë të edit se kush është alieni. Para mena vetëm një alien që aplikojnë këtine. Kush ka tjetri? Ta tankat e tash as njëherë së më kanë godit mu i me thonë, po besoj as nuk e kam menën, pse me më godit këta mu se besoj që me më godit, kon tjetri, së jam të po, qëtu, ajo qeku koga. Excellent work, Crypto. Okej, kreti ku mjë që shpëshjet, jena tash lirë për me mujtë me zbrit poshtë. Valla ky fshati e ka pas, po menej, nuk u ka nëjfar fshati malë, s'ka pas shumë shpia këtu për pas një 2-3 shpia dhe një silo, për me mujtë me shtjat koshtën aty e të bari të senet për si loja storage. Ta është ka ardhë nëjë detektiva nëjë si ka mëndon t'i malë, apo... Pa me nëngë këse mundet me pas negociata me mu. Okej, Did you see what I saw? You bet your sweet ass I did. What did you see? Little green man in a flying saucer wiping out the best infantry unit in the U.S. Army. Right, good. Me too. Green? Not gray? Don't be a stiff. You know what it means? Absolutely. What? It means the paper's got it right for once. Get on the horn to Silhouette. We've got the worst case scenario. The eggheads were actually onto something? I don't believe it. Believe it, Roswell was only the beginning. The invasion is on. Këta shipe kokan si detektiva kësi të lartë, qashtu di shka, që e kanë orë këtu edhe e kanë po këtë që kanë ndodhë, po thëjnë një njeri i gjelbërt. Unë në fakt nuk kemi gjelbërt, se shumica alienave që përshkruin edhe kështu të me thënë, si thashe thej me rumors, që janë thënë që janë gjelbërt, ama kënë realitet është grey në gjyra jeme. Kështu që aton kjo i thoi kja dhe ati mos më thënë i gjelbërt, se s'jam. Kështu që edhe nga zeta e kanë qitë tash, e kanë qitë që cattle mutilation pandemic. Farmer disappears amidst co-abuse allegations. Okej. Mutilation i bjerë shipe kur të masakran. Kështu që në për gazeta ka dollë alieni. Për besoj që kena edhe vendet e tjera na tash mi sundu edhe mi shkatru. Ta shem këtë që për më thot bosi jem tash është i knaqt. Now then, I know what you're thinking. What can I, a lowly novice, do to help bring about the destruction of Earth and the inevitable reign of the Furon Empire? Well, I'll tell you. It was in the earliest days of the Empire we realized our species was doomed. Eons of waging war on inferior races with unregulated atomic weaponry had mutated our genes. We could not propagate due to our complete and utter lack of genitalia. Fortunately, a Furon ship happened upon Earth on its way back from destroying the Martians. Human society was young and nubile. Sailors on a foreign planet, letting off steam, one thing led to another. Long story short, every human being alive today has buried deep in his genetic code a strand of Furon DNA. Over the eons, we've learned to clone ourselves, but with each iteration, the information degrades, and the results are increasingly unpredictable. The Furon genes in humanity's DNA are ancient, uncorrupted. They represent the future of the Furon race. If only we can get at them. Okej, po kallëzon ky shipe diçka për plonet, çfarë plone ka, çështu diçka. Që shpëshihet në plan të madhe kanë. Welcome
into my little laboratory. You may not have known this, but I flatter myself to be something of an inventor. In my spare time, I've been developing some truly impressive weapon and ability upgrades. I'd be happy to share them with you. If you've got something for me in trade, say some of that delicious DNA you've collected. Okej, ky shipe paska me mbo mu trade diçka. Me që ata trunin e që aty në njerëzve që e ku marr, edhe që ka DNA që e ku marr, DNA, e ky mundet mu me mbo upgrade, ose me ma bo trupin tem upgrade, po me nej njeri, që kapaciteti ka kështu me radh, ose sasër është duket që kesenja që unë e pi gjuj, ose që kesenja që pja boj me dorë që pi moj najer, nuk e di, po besoj që për mësash pa mirë krypto, që ka me mujt me bon, dhe me thonë që tu po mu isha me marë, vesh ta shikaj kje tjetra që ka. Kje koka diski jem, falni se kum ka bua të shipe. Sasër i pipi ka që këtë diski, që unë e fluturaj me ton. E kje krypto koka në kretë gjona që ty që i komëne. Brain extraction, psycho, që kje po më përqen atëherë. Ose që kje dash. Nuk e di që ka gjun që kjo, po pas ka shumë sene shipe këtu se palesat mira janë. Po ta marrë shipe që ton dash. Ajo, alo po mduj ka 975 i pas në une, 1250 po duka. Aha! Dhe me thonë vesh më pas ka prun këtu mi këshyr. Dhe me thonë vesh njonën po mu isha me bon që ton. Edhe mon tjetër shka jo, vesh që ton. Dhe me thonë anal probe. Që atër pro e morëm që ton, tjetër shka s'po mu ikna me bon. Okej, nuk e di pse son to e bon upgrade. Është pak, nuk e di. Aha, që tash po mu isha me bon upgrade. Aha, se nuk mu pas ka hap ajo që shpesha. Dhe me thonë, okej, apojna pra... Ose hispi apojna asë njonë njerë. Pimoj edhe pak desat mu mushën, e pas taj dhe me thonë i arritun. Okej, tash është misioni tjetër. Dhe me thonë, është pak, challenge unlocked. Njonën e kena kryt, tash është misioni tjetër, Earth Women are delicious. Femnat e tukës janë të lezishme. Dhe me thonë titulli. Wow, okej, këtë ishen edhe alienat që për këta femnat. Po mene se këta janë alienat që jashtë tukës tonë. Edhe këtë ishen të është shfar femna konë tukë. Ka mi marë atje nalë krejt. Ta shëmë që apë ndodhë tash. Besoj që kena me bodhe këtu një qëregulli shumë të modhe. Mr. Multiverse. Mr. Multiverse, okej. Watch out for imp minds and agents, both can detect and interfere with holobob disguises. Besoj që këtë bojna këta upgrade, kena me pas shumë një... Crypto! I see a horde of humans up ahead, congregating at some sort of holy ground. Here's the plan. I want you to enter the fair, find a malleable human and lead it back to your ship for... questioning. Get the picture? The eye icon shows whether not a human is looking at you. A blue icon shows you are still disguised or noticed. The eye icon lights up when humans see an alien. The gauge turns yellow if he wins his escape. During stealth missions, stay below the indicated threshold, or the mission will fail. Okay, dhe me thonë për më kalzoj kanë që se umshujnë njerëzit, që është policia dhe me thonë këtu, ose njerëz të tjerë, nuk bën mi alarmu edhe ata. Për me po ata se pastaj bon të romuj këtu, unë vinë shumë tjerë që se unë mujën mi përbalu krejt, se me mordh këtë ushtria, këtë polisë, unë jam i vdekt. Kështu që po thotë nuk duhet me të po policia dhe këta njerëzit. That human is aware of your presence. The more people become aware of you, the more chance that those human policemen and the military will come to investigate you and take you down. A përshet, dhe me thonë qaj njeri që e to e po që atje, dhe me thonë koka një njeri shipe që aty ku em të shikuën e drejt e qaj kjerë, qaj koka si loj polici me sa përshone. Që una përdo ka me pos kujdes, që shpëshjet përdo ka me shku të qaj party, po me ne so party po cirkus, apo diçka që shto. Okej, atër nuk duhet me mpo mu qaj polici. Reset market creatures awareness. Reset. Okej. Do me thonë, është pak, i kena na këton për me që përpjet, këton për me shiku. Okej, besoj shqipës në tardhmën, kena me bon shumë upgrade këtë alienin. Kena me bon upgrade, që do me thonë kena me morë shumë skilla të ri, që besoj kam jo pëlqy edhe juve. Don't forget to disguise yourself, Crypto. You're not exactly inconspicuous, you know.
Okej, po më thot shipe duhet me bon disguise. Disguise shipe I bjen me ndru paraqitjen tone. Për shembull, jo mu kon alien, po mu bon si ky njeri, veç pak a muj, veç pak. A muj mu bon si ky a? Huh. Okay, use the holobob ability to take on a holographic human disguise. The target human meanwhile is frozen and invisible. Okay, scanning human brains with cortex scan regenerates holobob. Holobob will jump if it's not regularly charged. Using powerful mental abilities. Scanning human brains with cortex scan regenerates holobob. Holobob will drop. Aha, okay. Now that you're sufficiently disguised, continue using the cortex scan to maintain the illusion. You wouldn't want to lose concentration while surrounded by enemies. Okay, dhe me thonë kur unë shipe ja marr dikuj prezencën e tij, dhe me thonë qysh do këtaj trupin e tij, çaj person për momentin është I ngrirë në vend edhe nuk mundet me hecaj. Kështu që po më thot mos hec ti shpejt se policia mundet me dallu, po thot. Vesh pak, që do me thonë unë a muj me hin tash mrena, apo? Muj me hin mrena. What we need is the dumbest, weakest-willed, most malleable human we can find. Admittedly, the competition will be fierce. You just have to scan them all. Okay, do me thonë neve po thot po na. Ah! Oh no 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 no. Oh my god, çau bomëre. Do me thonë, vesh pak. Do me thonë, unë e posna këtë disguisin për një kohë limitume. Që do me thonë, unë e po duka më konë shumë I shpejt. Unë e po do me thonë, po duka më konë shumë I shpejt. Se për nëryshe ata mu po më dalloj kanë. Pak. A muj cortex scan mi apo që ti? Man, oh man, she may be the dumbest Miss Rockwell ever. And check out them cantaloupes. God, I love America. Okay. This human seems to be onto something. Will wonders never cease. Keep scanning the humans. Okay, po duka mi apo scan. Scan po duka mi apo kokën e njerëzve. Për me mujt me mësu diçka. Makes my britches burn. His TV show makes us country folk out to be stupid. I gotta find me a policeman, then a construction worker, and then maybe an Indian. I'd make me a barbershop quartet. I want to marry Miss Rockwell, but instead okay. I gotta sit here hour after hour, day after day, watching this dying wheel go up and down, round and round, over and over again until somebody dies. Hell of a man. Yeah. Town's doing great. Business is booming. Hope is on the way. Yada yada. Tash na vyn edhe një. So I can get down to the real business of governing, making time with the delicious Miss Rock. Queen. Finally, I was gonna flip my lid if Mama made me take one more slurp of cabbage soup. I want chicken. Chicken of the sea, or was it by the sea? Find a fitting okay, dhe me thonë që të femnë nuk po s'ka ndosh me bo shipe. Alright, Crypto. I've analyzed all the thoughts you've collected, and I think I've isolated the perfect subject for you to probe and vaporize? No. Abduct and bring back to the mothership. My ways. Okay, po thot abduct, not vaporize. Po thot okay, but humanity ain't gonna annihilate itself, all I'm saying. Can I finish? Can I stop you? As I was saying, the newly crowned Miss Rockwell looks like a prime candidate for testing. She's envied and desired by other humans. She's highly persuadable. Best of all, she apparently has a brain the size of a peanut. Hypnotize her and send her back to your ship for collection. Okay, qysh përshirë shipe po duka me marr peng këtë vajzën. Në fakt, jo peng, po të qysh. Implant a command on a puny human brain. Bend its will to ours. Okay, dhe me thonë shipe tash unë kam aftësin për që të femnën, që të modelen, që të misin. Për shak shipe për marrë misin sa është femna maj mirë. Kështu që duhet me hipnotizu misin rock. Oh! Vesh pak, se më duket po tën me muhek. I want to thank all the little people, but there's no time. Gotta go. Oh, e kum bo mu dashuru në mu.
Shikani zemra që shpidalin. Oh my god, shipe, ja kom bo menjen, mu dashuru në mu, e me mnie kje mund tash. E kje kur të... Which way's the exit? Oh my god! Oh my god! Enjoy the fair! Oh, and don't ride the mangler! It's a freaking death trap! This is what I thought my Oh my god, shikani shipe. Keep going. Feet killing me. Damn heels. Hajde me mu, hajde. I left my purse in the tent. Oh my god, çfarë trupi paska, what the... Let's go to the dark and mysterious woods. Hajde. There's no reason to be afraid. Nothing bad ever happens to people who go into dark and mysterious woods. Especially not in fairy tales or slasher films. Not that I know. Drop active all of disguise as needed. Nothing to worry about here. I don't remember parking here. Hajde Luq, hajde që ty, apo më pëlqejsh mua? Apo më pëlqejsh mua? And rounder. Hajde, apo më pëlqejsh, ha? Valla, dhunë ty të pëlqejsh shumë. This is just like my dream. Qaj kum bo? La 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 la. La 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 la. La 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 la. And lots of wavy hair like Libera. Wait a minute. Where am I? This sure doesn't look like the pie eating contest. Ku jam kështu po thot, kush më ka prun këtu? Uh-oh. Uh-oh. What's happening? Oh, God, please, no. Oh, it tickles. It's probing time. Oh, yeah, right there. That's the spot. Oh, that is delicious. Oh my god, që të ndodh. Ja, oh my god. Okej, shipe që... Never fails. Qesh po shihet shipe kena marrë një grua atje në altë, kena shtin disk edhe për me mujt mi bëj eksperimente. Besoj që me mujt ma shumë mësu për njerëzimin. Okej, ma shpejt him brenda po thot se janë të ardhur policia te ti. Okej. Hajde një të vin. Një të vin policia. Më shpaka po muj kom edhe qështu. O një të vinë kush dënë. Më shpaka po muj shë edhe qështu mi kap. Më duket. Më shkon mirë edhe për ta bojna upgrade që tonë. Ta ne mujna ma shumë me gjujtë si Ray Burst. Për momentin, vesh pak edhe për na hargjohet më njerë. Po besoj që duhet që ta mja prish. Okej. I prishëm krejt. S'ka party këto mo, s'ka cirkus, s'ka kur gjon heq këto për ju mo, krejt në për shpia. Nuk e di sa njerëz që kumit, po besoj që shumë kumit njerëz që të. Kërë që ata që kanë qenë këtu. Të fakt, disa pas kanë jetë gjallë me sa pisha po është. Kum shkatru vendin krejt. Ajo vajza nuk e ka ditë si ku ka shkue. Që ajo vajza që ajo misi, që erdha aty nuk e ka ditë ku ka ardhë. Edhe ka menu se mësën është pale ku edhe nuk e ka ditë që pe se une i kum hi asoj në mendje edhe e kum bo ato mu dashurun mu e kini pa që shitishin zemrat. Që dhe me thonë unë ja kum kontrolu mendin asoj edhe kum pru dhe që tu. Për me mujt me kidnapu, me shti brenda aty edhe tani do e shirim se që do bojmë. U kry edhe ky mision me sa po shihet, dhe me thonë, edhe ky mision u kry. Ta shojmë ta shipe a mujna me bon naj... Okej, shieldin po mujsh na me rrit, ja ta rritëm shieldin pak, po. Okej, qysh po shirë shipe tash është, dhe me thonë misioni tjetër është ky shipe, që post na me shku apet të një vend tjetër me sa pëshone, edhe kena me kry, kështu që shipe, une po kom qef me që kaq me nalë këtë lojen, që se ka përqy shipe që kjo loja po kene qef me po naj pjesë tjetër, nuk është një loj shumë e gjatë, se e kom letëzu, nuk është një loj shumë e gjatë, po besojnë që se kishit pas qef me po dhe naj pjesë të kësaj, apo me kry dhe në fund me po se qysh po kryet kjo loja, atëher
Bëni sa më shumë like atë video, komentoni gjitha po keni qef. Qash më madhe, mos harroni me bë subscribe deri video në radhës ju rujt zoti. Ju dash pasoj falem të ishin të gjithmonë të ju. Mirupafshim, do shihemi shumë shpejt në video të radhës që vijnë. Mirupafshim.